Partia Demokratike ka denoncuar sot bllokimin që i bën mazhëranca procesit të konstituimit të organeve të reja vendore në Bashkinë e Pogradecit. Deputetja demokrate Albana Vokshi në një deklaratë për mediat nga Selia Blu ka theksuar se pengimi i konstituimit dhe fillimi të punës është një hakmarrje verbër, por edhe shkelje e ligjit njëkohësisht dhe për këtë Partia Demokratike do t'i drejtohet organeve të drejtësisë. Në Bashkinë e Pogradecit garën për kreun e kësaj njësie vendore fitoi kandidati i Partisë Demokratike, por Këshilli Bashkiak shumicën të cilve ka mazhëranca e majtë, nuk mblidhet për të ligjëruar marrjen e detyrës nga të zgjedhurit e rinj. Përmes Beleshit dhe prefektit të Korçës, Edi Rama po hakmeret ndaj pogradecarve që nuk e votuan atë dhe ortakun e tij Meta, duke mbajtur peng bashkinë e re. Me pretekse banale, sikur këshilltarët e majtë që kanë me pushime, janë mbyllur dyert e kësaj bashkie e cila për më shumë se 10 muajsh është pothuajse jo funksionale. Kan kaluar tashmë plot 27 ditë që prefekti ka në tryez vendimin përfundimtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për Bashkinë Pogradec. Pengimi i konstituimit dhe fillimi të punës është një hakmarrje e verbër, por dhe shkelje e ligjit njëkohësisht. Dhe pikërisht për këtë, Partia Demokratike do t'i drejtohet me njerë organeve të drejtësisë. Ne sot i bëjmë thirrje prefektit të Korçës të heqë dorë me njëherë nga ky shërbim kriminal e të zbatojë ligjin. Qytetarët e Pogradecit nuk mundet të ndëshkohen duke i mbajtur peng bashkinë dhe shërbimet. Edi Rama po vërteton tashmë tezën e tij të fushatës zgjedhore se nëse shqiptarët nuk do të votonin për të, apo kandidatët e tij, ai do t'i linte pa ujë, pa bukë, pa investime, pa shërbime.